Për shëndetjen nga sofra shqiptare, kam sjell recetën e turshisë me somborka apo peperonka të mbushura me gjallë, xhiz, pudër dhe magdanoz, një turshi e cila është shumë e sheshme, përgatitet pa konservues, mund të ruhet deri në një vit nëse ruaj në vend të freskët, një turshi shumë e sheshme e cila do t'ju shoqëroj gjatë gjithë dimrit për mëngjese, besoj se kam ju pëlqyer receta, kur ta shihni videon në vazhdim. Fillimisht bëjmë mbledhjen e specave. Specat bio janë shumë të mira se specat e blerë në treg. Ja, pra, vërtet kanë dalë shumë të mira. Fillojmë me përgatitjen. Këtu kam 2 kg me peperona në formë somborkave të vogle. I kam larë mirë dhe tash do bëj largimin e bishtave dhe të farave. Marë një të tilë si kjo, me rreth me të gjërë, jo nga ki në rrethin më të ngush, mirë po me të gjërë. Në qovë se nuk keni nga s'njërë nga këto, atëherë do e përdoni një thikë, mirë po do e keni pak më vështirë. Me këta shumë letë do i largohet dhe bishti dhe farat dhe një pjesë e specit që ta kemi më letë më pas kur bëjmë mbushjen. Vërejnë se sa letë largohet. Ja, pra. Në këtë mënyrë, mundohem që ja largoj farat. Mirë po që të sigurohem që ja kam larguar gjithë farat, do bëj larjen për sëri të peperonkave. Do i loj komplet dhe në këtë mënyrë do sigurohem që nuk kanë ngelur asnjë farë. Mënyrën e njëjtë veproj me gjithë speca duke i alarguar bishtat dhe farat. Ju mund të përdoni dhe doreza sepse janë gjeks. Mund të përdoni dhe të lojit pa gjeks, mirë po me gjeks do të bëhen shumë të mira sepse ju largohet gjeksina i ngelë vetëm se pak. Kështu vazhdojmë shtutje në mënyrën e njëjtë. Pasi ja kam larguar specave, farat dhe bishtat, atëherë për sëri do i loj mirë me ujë dhe do i hedhi të kjo kullojsa dhe do i kulloj rreth një ore. Pasi kam bërë larjen e specave dhe nga mbretësia, atëherë marrë një enjë kështu të madhe dhe për 2 kg me peperonka apo somborka të vogla, na nevojitet 1,5 litra me ujë, përgatisim lëngun e tash, qoftë përdorni sasi më të mëdha të specave, atëherë vetëm se shtoni masat e ujit, ustëllës, kripës dhe gjithë përbërësve qërë. Për çdo litër na nevojitet 1 gotë çajit me ujën dhe gjithë përbërësve qërë. 1,5 gotë të çajit me ujën 9% ujëll ushqimore, 1,5 gotë me sheqer, pra për çdo litër nevojitet nga 1 gotë për gjithë përbërësve, dhe 1,5 gotë me krip. Tash masën me një lugë vetëm se e përzi pak, që të tretet sheqeri dhe kripa, shto e përzim për disa sekunda. Besoj se mjaftushëm kam bërë përzirjen. Tash i hedhi specat, shto të këllëngu. Munduhem t'i kaloj të gjitha në nuj. Besoj se shmir. Dhe enën e mbuluj me kapat. Dhe kështu i lojmë në ambient dhome
të qëndrojnë speca tek lëngu për 24 orë. Pasi somborkat kanë qëndru për 24 orë tek lëngu, atëherë i largojmë nga lëngu, marim kështu një të tillë dhe i largojmë kështu nga lëngu dhe i hedhim në një kullojse, po shkullojses kanë vendosur një tepsinë që të bëhet kullimi mirë. I hedhim të tërës. Pasi i kam kaluar gjithë sëmborkat të kullojsa her pas here, kështu i tundi që t'ju largohet lëngu dhe i lëndi konë rreth një ore gjysë që të bëhet kullimi. Pasi kam bërë kullimin e specave, si që kam cek, në fillim kam pos 2 kg, tash ja përgades bushjen, bushja e shkon në gjysmën e kilogramve, dhe me thënë do i përgades 1 kg me mbushje, tu kam 500 gram me gjallë të butë, kështu, do e bëj shprishjen, dhe do i ashtoj 500 gram me gjizë, shtoj hudhra, nuk do i hedhi fare kryp, pasi ka gjiza dhe gjallë kanë kryp, magdanoz të coptuar, kam coptuar emët, dhe pak origano, sa për aromë, diku një lukë të mesme të mbushur plot, dhe e marrë një piron dhe kështu e përzi mirë masën gjeri sa gjithë përbërësit të bëhen në një masë homogene, ju mund të përdoni dhe gjallë të fortë në qovë se doni, mirë po më shumë do i përshtatët receta gjallë i butë, vetëm se e përzi mirë e mirë masën. Kam përzier mirë masën, tash bëj mbushjen e specave me një lukë të mbesme, shumë letë bëhet mbushja. Mundohem që ta mbushi mirë se cilën specë kështu në mbrenci, dyri në grykë, të dhe pak dhe besoj se shmjaftuar. Mundohem që mos ta përli pjesën tjetër të specit me mbushje, e kur bëj renditjen të bëhet shumë pastër, ja në këtë mënyrë bëj mbushjen. Në mënyrën e njëjtë bëj mbushjen e gjithë specave. Kam bërë mbushjen e gjithë specave, ja pra kanë dorë shumë mirë, tash do i kaloj në për kavanose. Mirë po më të përshtatshme dhe jenë kavanose të këti loj në formë rrethore, që të bëhet renditja shumë mirë dhe shumë bukur do dalje. Kavanosat i kam larë mirë dhe i kam sterilizu në furë të nxehtë 150 gradë për 15 minuta, tash filloj që të bëjmë mbushjen. Pra mbushjen e kavanosave me speca do e bëjnë në këtë mënyrë, mbushjen e mbretësisë se secili sëmbor do e bëjnë nga qoshet e kavanosit, dhe në këtë mënyrë kavanosit do zej më shumë speca dhe vërtet do ta more një pomje të bukur. Munduhem kështu në këtë mënyrë të bëjnë mbushjen e gjithë kavanosave. Vërtet dalin bukur. Tash kur të bëjmë mbushjen, do e shihni se sa bukur ka dalë kavanosi.
Kam mbushur gjithë kavanosat, kam fitu 4 kavanosat të tillë, këto janë nga 500 ml, pra nga 2 kg speca. Vërtet kanë marrë një pamje shumë të mirë. Tash në secilin kavanos do hedhi vaj. Unë do përdori vaj ulliri, mund të përdorni dhe vaj lulediell pa pije problemi. Kështu i mbushim pothuaj se gjeri në gryt, vetëm se lojmë pak hapsin, ka të bëjmë mbylljen me kapak. Kam bërë mbushjen e gjithë tavanosave me vaj, po thua gjej në grit, vetëm pak kam lënë hapësirë që ka të bëjnë mbylljen. Kapak duhet të jenë të ri dhe 3 herë kapaku në sjellin nga ana kundërt dhe 1 herë nga ana nga përputhen vizat dhe mbyllim fort. Sigurohu që është mbyllur mirë. Mënyrë të njëjtë veproj me gjithë tavanosat. Kam mbyllur mirë gjithë kavanosat, për te i kanë marrë një pamje të mrekullueshme. Tash të gjithë kavanosat i fusim në furrë të nxehtë 90 gradë për 90 minuta dhe pas 90 minutave e fikim furrën dhe nuk e hapim për 2-13 orë tjera. I kam larguar nga furra, i kam lënë të qëndrojnë rreth 15 orëve. Vërtet kanë marrë një pamje shumë bukur dhe janë mbyllur mirë hermetikisht, dallohen në këtë mënyrë nëse kapaku është në furrë të rrasht. Nëse është i fryer, atëherë ato nuk janë mbyllur mirë, do hapen shumë lehtë brenda një dite. Dhe kështu në këtë mënyrë mund t'i ruaj për një vit ose dy, nëse i vendosim në frigorifer apo në podrum ku është fllat dhe më njëherë nuk duhet që t'i lojmë në ambient dhomë për asnjë ditë të qëndrojmë, më njëherë direkt duhet të vendosen në fllat. Janë të gatshme për konsumim pas 3 javësh. Gjithë ju që i përgatisni në këtë mënyrë peperonkat e mbushura me gjallë, gjizë, hudhra dhe magdanos, ju bëfshin mirë, ju falimderit që ndoni ku vazhdimisht për recetat e mija, jep një komentet bukra, mirë mbeqin nga sofra shqiptare, deri në recetën e radhës.